Të nderuar shikues, përshëndetje. Në ditën ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, flasim sot për respektimin e këtyre të drejtave në vendin ton, me theks të veçantë për të drejtat e familjarëve të personave të pagjetur dhe të zhdukur. Në Kosovë vazhdojnë të jenë mbi 1659 persona të zhdukur nga lufta e fundit. Dhe për të biseduar për këtë temë mjaft të ndjeshme për të gjithë, në studio kam të ftuar zotin Bajram Qerkini, kryetari i shoqatës së të pagjeturve Zëri i Prindve nga Mitrovica. Mirë se vini, zoti Qerkini. Zoti Milorad Trifunović, qendra burimore për persona të zhdukur. Dobrodošli, gospodine Trifunović. Dobrodošli. Edhe ambasadori Rauri O'Connell, ambasador i Britanisë së Madhe në Republikën e Kosovës. Welcome, Mr. Ambassador. Thank you. Ju tham se do të bisedojmë për një çështje e cila i brengos të gjitha etnit në Republikën e Kosovës, edhe pikrisht në ditën ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, sepse janë pjesë e shoqërisë të cilët mendojnë se këto të drejta shkilen edhe në këtë ditë për familjarët e personave të pagjetur edhe të zhdukur. Zoti Qerkini, fillojmë me ju. Ju shumë herë deri tani jeni shprehur i pakënaqur me zbardhjen e fatit të pagjeturve në vendin tonë dhe keni thënë se krerët e shtetit nuk kanë bërë mjaft në zbardhjen e fatit të tyre për shumë familjarë të cilët mbesin ende të brengosur në lidhje me këtë çështje. Si do duhej të vepronin ata, sepse duket se tani ka një interes që të dëgjojnë më shumë zërin e juaj? Si duhet veproj, pyetje shumë e mirë. Përpara se të falenderoj juve, falenderoj ambasadorin shumë të respektuar nga familjarët të cilët kanë shumë herë thonë falenderojmë atë ambasador që nuk po na harron kurrë, gjithashtu edhe shokun tim Miljoradin, dhe të flasëm tash për temën të cilët me të vërtet me brenga shumë të mëdhaja, me probleme shumë të mëdhaja, por sidomos me ato shkeljet e drejtave elementare të njeriu të cilat nuk zbardhet fati i të pagjeturve tash e 18 vjet, veç 19 po bëhet. Familjarët janë shumë të prekun për shkak se i dinë shumë gjëra që nuk është vullneti i politikajve të cilët duhet na i plotësojnë këto gjërat elementare, kërkesat elementare të cilat duhet ta dimë. Përveç zbardhjen e fatit të pagjeturve, temë e dytë, duhet mendohet edhe ata që përjetuan janë një jetë, janë në anë plot që 18 vjet, s'dinë ma të dashnin për edhe pjesë trupit të familjeve ku i kanë. Çka duhet vepru dhe çka duhet thohet, se duhet bëhet diçka konkret. Ne thëmë se në Kosovë s'ka vullnet politik se të zbardhet fati të pagjeturve, për shkaqe të gjithë fajtor është dikush tjetër. Dhe nuk punohet aq sa familjarët kanë kërkesa dhe sa ne na duket se nuk kanë punu për zbardhjen e fatit të pagjetur numër 1. Në kënd ju drejtoni gishtin më shumë? Ne kemi një komision qeveritar i cili për mua, edhe vetë jam antar, thotë se s'ke mundësi si mas një ligji të shtyhet manena, si mas një rregullorit punës, kemi një grup punuesi i cili edhe ai mohet një herë në vetë apo dy, dhe dy grupet punuese i ndërmjetëson kush ndërkombëtar në atë aspektin human. Dhe të gjithë thonë se kjo pjesë është humanitare, kur mjerisht familjarët e dinë se ka shkel politika dhe është politika, nuk është më veç humanitare. Dhe kur thohet kush mendoni se duhet ta shtyjnë procesin, ne është shteti i Republikës Kosovës i cili duhet të kërkon se ka argumente në shtetin e vetë deri tash, është dashur të zbulon të gjitha gjonat edhe gjithë secilin vend ku janë njerëzit të cilët si dim ende për ta. Për ndryshe, neve gjithmonë thuhet në opinion, adresa kryesore është në Beograd se duhet e din ku janë çdo njeri. Nuk është bëllë thuhet veç adresa është kështu, por duhet punohet, shkohet në adresë. Kemi lypte, japen
të hapën dosijet, kemi lypën këte, kemi lypën këta, nuk ka një lloj vullneti politik të cilën është dashur të punohet aq sa duhet për zbardhjen e fatit të pagjetën, e cila është numër 1 për të drejtave të njeriut në 10 dhjetorin, të cilat na i përkujtojmë edhe ata tjerë, i përkujtojmë viktimat, i përkujtojmë edhe ata të cilat janë gjinë, por numër 1 është kjo. Pjesa e dytë që kisha thonë, nuk ka të drejtë mjerisht t'i gëzon gjonat elementare të krahasohet me tjerat thëmë, me ligjet të cilat i vetmi ligj i ashkalum është për të pagjetunit. Do tal i ashkalum. Nuk implementohet, mendoni? Nuk implementohet, por edhe nuk është ligj që mundet zbatohet, veç është qitë në letër, edhe ai që u qitë nuk zbatohet, a thu pse? Pse vetë qeveria, unë mendoj vetë qeveria, nuk ka bon sa duhet me ekspert të bën një ligj adekvat për personat pagjetun. Edhe ai që u bon zbatohet, merrne me men nuk kem të drejtë si tjerat kategoria shkollohen, si tjerat kategoria të shkohet të mjeki, si tjerat kategoria, kur thëmë si tjerat kategoria, dihet e kena të ushtrisë, e kemë edhe shoqatën e veteranëve, edhe shumë tjera shoqata të cilat nuk jem as për ofër. Mjerisht edhe atë një kompenzim i cili është dashur të bëhet për familjar është ndërprej. Nuk thuhet kompenzim, po thet nuk bëhen 2 pensionet merret në vend, ku nuk ka kërkon bot për një natë me ndërprej se i kanë vyt qeverisht dikon atëherë kanë qenë 201.000 euro. Për krenote kanë për një vendim zbohet mi morë. Sukur Bajram Qerkini që është para kreti pujonit edhe këtyne të thëmë 38 vjetë kom punu në Trepqe. Unë kanë thonë, api donë kompenzimin e djallit, api donë vetë kontributin që ke qenë pension. Do thot teri që aty ka bon qash shumë të mira për personat pagjetën, apo thëmë për këtë kategoritë të pagjetëne, sa është vështirë për ngjehi mangësit plot 2 ditë me folë për mangësit e drejtave të njeriut të cilat janë shkel, sidomos se neve si të gjojnë pejas atje si thirët. Si të gjinët në nuk jem kategorijet pagjetën edhe të zhdukun, po bim kategorinë e viktime civile. Po e qartë. Shumë keq. Mirë, t'japim fjallën zotin Trifunović. Gospodine Trifunović, kako vi vidite rad vlade po ovom pitanju? Sigurno ste čuli i gospodina Čerkina. I koliko se radilo i šta vama sada, posle 18 godina, treba ili kako bi ovo društvo videlo vas koji ste ostali, a čekate da se na neki način nađu i najbliži koji ste izgubili tokom rata? Hvala. Da vam iskreno kažem, ja posle ovog što je Bajram rekao, meni ostavio mnogo malo prostora da pričam, ali sve ovo što je rekao, sve je istina i sve je tačno. Prvo, našim najmilijima je uskraćeno pravo na život. To je član 1 ljudskih prava, pravo na život. A nama, njihove rodbini, uskraćeno je pravo da saznamo istinu o njihovim sudbinama. Mi imamo pravo da znamo šta se desilo sa tim ljudima. Da dobijemo, mi smo svesni da posle 18-19 godina nisu ti ljudi živi. Ali mi imamo pravo da saznamo šta se desilo njima. Gde su ti ljudi? Nisu oni jednostavno nestali i izgubljeni. Nije to bio neki elementarna nepogoda ili ne znam šta. To su ljudi kidnapovani, odvedeni u nekom nepoznatom pravcu, verovatno ubijeni i danas ne znamo gde su. Vlada Kosova, vlada Srbije, po mom ličnom mišljenju ne čine dovoljno. Oni čine, ali to sve se preko Komisije za nestala lica Kosova i Beograda i Prištine i Kosova i Srbije, kako hoćete, to ide sve preko njih. A njihov izgovor je nemamo lokacije. Ne znamo gde se te ljudi nalaze. Ne znamo ovo. Uvek se nađu neki opravdani razlozi gde oni opravdavaju svoj maltene nerad. Ja ne mogu da kažem da oni ne rade. Oni rade, ali da li rade dovoljno, da li rade ispravno, da li rade
u smeru istraga tih lokacija i ovom i onog, ili kriju lokacije. Postoje ljudi koji znaju, mogu da se sastanu ti ljudi negde, da jedni drugima otvore put ka rešavanju tog problema. Je li ima volje, kako vi vidite? Problem je u tome. Meni se čini da nema dovoljno volje. Dovoljno volje među političkim zvaničnicima i Kosova i Srbije. Meni se čini da oni ne čine dovoljno na tome. Jer, evo, kada su počeli razgovori u Briselu pre 5-6 godina, nama je obećano da će prva tema biti rasvetljavanje sudbine nestalih. Ni do dana današnjeg, možda ko zna, možda razgovori više neće ni biti, dijalog, da li će biti ili neće, to sve opet zavisi od političara. I ako mi, porodice, pokušavamo da izbjegavamo te političke zamke, ne želimo da ulazimo u te političke rasprave, u njihove igre, u tu mutnu reku. Za nas je politika mutna reka, mutna voda. Dobro, dok je ovakvo političko stanje između Kosova i Srbije, puno puta kosovska strana kaže da Srbija nije doprinela dovoljno u ovom pravcu. Koliko vi, kao Miodrag Trifunović i drugi, mogu da utiču, jer sad imate i zajednički centar, po ovom pitanju da bi u buduće više doprinalo? Da budem iskren, mi činimo sve što je u našoj moći da pogotovo sad, posle otvaranja ovog resursnog centra za nestala lica, mi smo organizovali jedan veliki skup međunarodni u Ženevi uz pomoć raznih institucija, prvenstveno Ujedinjenih nacija, gde su bili prisutni sve relevantne institucije koje se bave rasvetljavanjem sudbine nestalih. Mi smo pre 2 meseca imali jedan isto internacionalni sastanak ovde u Prištini, u Emeraldu, uz pomoć ambasade njegovog veličanstva princa Charlesa i njegove ekscelencije ambasadora. 140 i nešto ljudi je bilo prisutno sa članovima porodice. Sve institucije koje smo pozvali tu, svi su bili prisutni. Mi smo izneli naše probleme, izneli smo sve i oni su obećali da će raditi na tome. U Ženevi su obećali, preuzeli obaveze koje će treba da urade da bi došli do istine o nestalima. Mi sada ćemo organizovati jedan sastanak gde oni moraju da nam kažu šta su uradili do sada. Šta su učinili? Oni se vade. Nemamo lokacije, pa teško je dobiti dozvolu od sudskih organa, pa teško je dobiti dozvolu od vlasnika zemljišta, pa uvek nađu neki razlog da ospore i da uspore u stvari tu problematiku. Ambassador O'Connell, families affected remain in the searching of missing people. How much the institution of two countries, both Serbia and Kosovo, have done, and maybe could they have done more in this issue? Thank you for the invitation. I think the way you asked the question is exactly right for International Human Rights Day. The families remain affected, and the families have the right for justice, and they have the right to understand what's happened to their family members. And for us, yes, it is important to solve this issue because it holds back Kosovo and Serbia. But I think for me, I think for the Prince of Wales, when he visited Kosovo, it's more than that. It's personal. I have friends who lost family members, and I can see the pain excuse me, that it puts them through. So we want to do what we can to help, and it's certainly something that my government will be doing, and I've got a range of things we're helping with. But I think I would listen to what Miran Bayram said earlier. There are laws, but they're not implemented. There's will, but there's not enough will. And I think until now it's been
relatively comfortable for Serbian and Kosovan governments to say that this is an important issue, to do a bit of work on that, but it's sensitive, and sometimes when things get too sensitive, governments need a bit more will to do that. At the moment, for a Serbian government, it's great to listen to Serbian families and demand that their family members are returned. For the Kosovan government, to listen to families of Albanians and demand that their family members are returned. What I think the work that Mr. Trifunovic and Mr. Cecchini have done is extraordinary in that it's changed that story. This isn't about Serbs and Albanians fighting. This is about a group of families demanding rights and justice for their family members. And I think that's very hard to ignore. We're happy to help them, but there's a lot of work now that needs to be done for those governments. So I think looking at exactly what's been mentioned, laws need to be written that can be implemented. And we have a project to help the government identify some of those gaps in Kosovo and change some of those laws. Kosovo needs to take responsibility a bit. We're helping build the Institute of Forensic Medicine, train doctors there, do DNA searches, do input data onto databases. There are lots of things that can be done, but it's important to do it right now. The families have waited too long already. E përmendëm, zoti Gjerkini, se tani më është qendra burimore për personat e zhdukur, si është emërtuar, një vend unik I cili I bashkon familjet, sepse sot flasim jo vetëm për personat e zhdukur dhe të pagjetur, apo të kidnapuar, si që përmendet edhe ju, por flasim edhe për bashkimin e këtyre personave të familjeve të personave të pagjetur, ku besoj e inkurajoni njeri tjetrin për bashkëpunim, I shkëmbeni njohurit dhe praktikat në fushën e zgjidhjes fatit të personave të zhdukur. Sa ajo, pra kjo qendër ka ndikuar që kërkesat e juaja të shtyhen përpara. Keni vrejtur një hap më tutje kur jeni bashkuar, pa marrë parasysh, se cilës etni I takon shqiptare apo serbe, por janë familjar të personave të cilat nuk janë më me ne. A është dashur më herët të krijohet kjo qendër ndoshta? Me siguri, kur kështë qenë vullneti politik, vullneti shtetënorëve të cilët na udhëheqin, kështë qenë ma mirë me kohë ma herët, por edhe kjo nuk është vonë. Me një punë të mirë, me një punë serioze, me një punë vullnetare, është bon, mendoj, ma shumë se që kanë bon këta 18 vjetë. Kur thëmë këto pse, është ka gjë përgjësi e modhe. Ne kemi morë përgjësion e Medjunarodni që të him kësoj pune, bashkë që ashtu që shëshohëm unë kë për herë parë në Norvegji kur kemi shku. Kemi qenë, këtë sërë për mund kanë qenë anë miqë. Këtë shqiptarët kanë qenë anë miqë për Medjunarodni. Dhe kur jemi ullë, kemi bisedu, këqyrëm na si havalgji, që njerë që kemë problemet njëjta, që njerë që kemë dhimtet njëjta. Se aja nona shqiptare, se aja malezeze, se aja sërbe, se aja turke, se aja bosnjake, se aja se na kemi të bu, edhe disa njerë të cilët kur, kush si ka thirë, edhe të Plemetinit, edhe të Fuskosovës, Hashkalije, shumë tjera. Edhe të komuniteteve të tjera. Mirë po, ka dashtë punë kjo. Mrana këtune 6 muajve, sa kemi punu, për kraja ka qenë një projekt shumë I vogël. Për kraja edhe ambasadës ka desh që na kena pas trem të madhe, kur I kemi të bu mas pari. Na për herë por kemi pas një loj qasë konferenci, por edhe I mirë qetë që për duhet pëndodhë diçka, për ka ndodhë shumë ma mirë që kena mendu. Dhe tash po vjen të rritë kjo probleme, dhe na kemi caktu takime të regullta, çdo muaj 3 takime. Një e marrë Medjunarodni me të vetë, unë e moj një me shqiptarë, edhe bashkë me Egjipte dhe Ashkalit. Dhe aja ka dhënë rezultat mirë për familjarët, se familjarët janë ata bashkë kryesore që flasin me veti. Kanë ndodhur çështu, kanë ndodhur çështu. Ish mirë me fol çështu, ish mirë. Dhe I dhom hapsin me fol vetë me veti, sidomos nanat. Ato ka bon edhe Ashim Thaçi, presidenti I Kosovës, një hap të mirë,
a i ka më dhonë 3.800 euro, kemi shku ne, është vynë me përmen për hak të pionit, se është ditë që me të vërtet duhet me ndohet për të drejtat njerëzit. Kemi shku të ndërs, kemi tutë kërë në hivë në autobus, të në shku ndërs, kanë folë gratën me veti. Si shumit që në konë gra. Na i në konë vesh 5 moshi. Qka ka ndodhë? Atje kërë në shku kanë hongër drejkë bashkë, të në shku në deti. Kërë në këthy, dhoma, ma zdarë këtë për fjallë atash, në hivë në katët në katë, disa shqiptare kanë marrë ase gjykyma, kanë qitë qaj trusit, gjithë notën e kanë lu shotën. Me në gjesë pishohëm në gradë. Këni flajnë bërë, tha jolla këna lu. Shtasë radeli, i grali së më shotë, celë noqë. Do të thëtë e konën e shbërthymja e modhe për i qendrës bërimore. Shumë shaj i fort me i dhonën edhe të thamë ne një mesazh edhe politikajt qësh duhet me punu me familjarë. Se familjarët janë nevojli për me ditë zemra i dhemë, si Bajrami, si aty në tjerve. Por kër e shesh që dikush po mundohet të bashkohet edhe mundohet me dhoni mesazh edhe të politikajt, por gjithmonë politikajt thonë se gjojnë lloj arsye. Që të arsyën e tyne që nuk po mujna me qitë, na e kanë bësh ndërkombëtarët. Tu nisë të ashtë një ambasador këtu, po dhe të tjertë, se përpa e boni trëshni, shumë të modhe, edhe në Prishtinë, edhe në Beograd, këta nuk e kanë jetë me zbut trunin, asë më ju fladit truni, mu këthy tamam që shduhet familjarëve. Por mu, qendra bërimore, që tash, është me e modhja, përse na kemë 23 shoqata shqiptare, 3 janë sërbe që janë regjistru. A ka tendencë që edhe të tjera shoqata që miren me këtë çështje të bashkangjiten? Shumë shpejt. Shoqata shqiptare veç 7 janë që s'mu kanë bashkangjit, pe 23-ve. Kretë tjerët janë bashkangjit. Do të thëtë, të gjitha komunat kanë mu bashkangjit, besoj të në vitri, une do të kam një takim shumë edhe ma të gjonë se që me ndohet vetëm me familjarë. Tash me 12 do të kemë një familjarë të cilën informontën pora se më orë këtu, e ku morë se Britania modhe, që kjo ambasador, shumë faleminderit për tina, i ka dhonë 3.500 euro për një takim që të bohet veç me familjarë, pa naj shtypjen, pa naj digjerotave të mdoja, por vetëm një drejk relaksuse edhe për kujtimit edhe dhetorit që ata kanë të drejten për me ditë, për edhe shka ata propozojnë, prej tyne ka pak me bisedua dhe me folën e me veti. Qendra bërimore e ka qëllimin të bashkimit të gjithë minoritetet të cilat jetojnë në Kosovë, po edhe jashtë. Gospodine Trifunović, gospodin Čerkini je pričao o ovom centru koji ima dosta NGO-a koji se bave ovim istim problemom sada u skupu. Koji će biti vaši novi koraci što se tiče centra? Pa evo, gospodin Čerkini je rekao dosta osim stvari. Ovog koji vas čeka. Po mom jednu ključnu stvar je zaboravio da kaže. Otkad je ovaj resursni centar otvoren, prošlo je preko 400 i nešto ljudi, članova porodica. I mi smo na sastancima, multietničkim sastancima, sa porodicama, ne mi predstavnici porodica, nego sa članovima porodica, došli do jedinstvenog zaključka da mi više nismo porodice, mi smo jedna porodica. Bez obzira na nacionalnost, na veru, na boju, na sve ostalo. Znači, mi smo došli do tog jednog cilja koji nam je bio prevashodni da porodice ujedinimo. On vam je ispričao kako je to. Ja mislim da ima mnogo pozitivnih stvari u tim neobaveznim druženjima porodica, kad su zajedno, a nemaju neke one teme, znate, jer mi kad organizujemo sastanke u resursnom centru, mi uvek pozivamo institucije koje se bave rasvetljavanjem sudbine kidnapovanih i nestalih. Tu su veoma teška pitanja koja se postavljaju. Porodice ne znaju, nisu upućene u probleme ko se s čim bavi, pa pogrešnim ljudima se postavljaju pogrešna pitanja, pa ovo ono. Imamo još problema, ali smo došli do jednog nivoa kada smo došli na nivo da znamo koga šta da pitamo. Ali ovo neobavezno druženje uz... Koliko to pomaže
kad su ljudi različiti. Za mene je to nešto najpozitivnije među porodicama što smo mogli da postignemo, da se oni druže, da međusobno razgovaraju. Jer pazite, mi kad dođemo u tom resursnom centru... Jel dobijete i neku informaciju za nestala lica u ovim razgovorima? Pa mi smo prvenstveno, mogu sad da uputim poruku baš sa ovog mesta svima. Vi znate koliko je ljudi sahranjeno bez klasnom identifikacijom, bez DNK analize. Mi smo uz pomoć ambasade Velike Britanije i njegove ekscelencije održali jedan veliki skup gdje je i gospodin Tači pozdravio i on je podržao tu našu inicijativu, gdje smo odlučili da zamolimo sve one koji su klasičnom metodom sahranili svoje najmilije da nam pomognu, da ako nisu sigurni, ako sumnjaju da su to njihovi, jer ipak tu je mnogo pogrešno sahranjenih, bez klasičnom identifikacijom. Jer mi sumnjamo da tu ima bar 20-25% ljudi koji nisu u pravim grobnicama. Pa eto, ja šaljem poruku svim ljudima koji ovo danas gledaju na ovaj dan ljudskih prava, da nam pomognu da dođemo do te istine o nestalima. Siguran sam da bi se smanjio broj onih za kojima tragamo. Ambassador O'Connell, Mr. Trifunovic i Mr. Cecchini speak about this center. Which is your opinion about this kind of center, being together all families who has missing persons, missing people? And of course, how do you see this mission in this center? I mean, we're honoured, honestly, honoured to be able to support their work. It's not our initiative, it's their initiative. And I think there are two things that Mr. Cecchini talked about, the two sides looking at each other as enemies, and that's, of course, that's how it was 17, 18 years ago. And Mr. Trifunovic explaining how over time they became a single family. I think there's a lot of things that are important about that. I think the first thing is that it's very easy for this kind of issue to be abused politically, for both sides to be shouting at each other and making accusations, often because those accusations were true. Terrible things happened in the conflict, and that pain still endures. But for the families to come together means that it's very hard, I think, and I hope, for governments to ignore them. For the families to have a unified voice to say, we demand justice for everybody, rights for everybody, information for everybody, that the governments have to listen to that. They can't just do the bit that's comfortable for them, but they have to do the bit that's uncomfortable. And this will be uncomfortable, but it's vitally important if people are to get that information. I honestly think the families of the missing have the greatest dignity, but some of the greatest pain in Kosovo and in Serbia and across the region, actually. I mean, this is an issue that touches many countries. And I think the example that they give shows two things. First, no one has any excuse for saying that they cannot live with someone from another ethnicity or cannot tolerate them. If people who've suffered the worst that they could have suffered in their lives can build something like this, then anyone can deal on a spirit of openness with other people. But frankly, I think I'm optimistic that we might be able to make some progress. Now, these are issues that never get fully resolved, sadly, after conflicts. We know that. So I think there are two things that we need to look at. So the first is what the governments can do, and I hope they listen to the families and those demands. We've provided some consultants and reports to help improve things. We have provided support to the family associations. We provided support to the Institute for Forensic Medicine, as I mentioned before, and I hope the governments just listen to some of those recommendations. And as we move ahead through the next
few months, there will be more recommendations coming out. This is not a negotiation. This is about governments of countries that want to join the European Union, that want to show their commitment to human rights, fulfilling those criteria. So I think that's the first thing. But I think the second thing is support for those family members. These are people who are traumatized and who've never had closure. They still don't know the fate of their family, and that is a pain every day. And I think just as we're looking at support for other victims from the conflict, it's vital that the families get recognition, get some kind of support, and we're very happy to at least provide some support for the centre, who can then support those family members. It must be almost unimaginably difficult for people who aren't experiencing that. And so I think, from my perspective, what the families need is some understanding. They need some support, but they also need the governments, in this case in Serbia and in Kosovo, to face up to the challenge and take decisions that might be difficult in the future. But that is the way in which healing can really move Kosovo and Serbia forwards. I have to remain optimistic that it's going to happen. It's not easy, but I'm always an optimist. Pra, zoti ambasador thot se është optimist se do të ndodhin gjëra të mira në këtë çështje në të ardhmen. Zoti Qerkini, fillon një fazë re e dialogut, spaku kështu është komentuar dhe njohtuar deri tani në mes të Serbisë dhe Kosovës. Janë në përgatitje sipër. A do të kërkoni sërish dhe të jeni më këmbgulës që çështja e pagjeturave të jetë pjesë e dialogut, të çfarëdo forme që do të vazhdoj? Me ta bësh pak një përgjigje nuk e sa duhet, kthehem veç pak mbrapa nëse më lejohet. Çka presëm prej familjarëve që të bëhen në qendër përveç kësaj të relaksimi, përveç tina shoqënimi, përveç kësaj që po njohin njëri me tjetrin, çka edhe është interesant. Se çdo njeni, ashtu çdo njeni, i tregojnë ngjarjet e veta edhe tregon minutin e fundit ku ka pas fëmin e vet, ku ka qut fëmin e vet, ose burrin e vet, ose motrën e vet, dhe ato tash fazën e dytë do të fillojnë aty shënojmë dal ka dale, kuptohet ato nërmi veti, por neve edhe do të kemë shënime shumë më të afërta, shumë më të mira prej drejt për drejtit familjarëve. Kjo është ajo çka neve na brengos edhe çka duhet punohet. Informacioni që mund të mirret nga vetë familjarët, po është mjaft kërkush më shumë. Kjo pyetja tjetër, çka na tash se pritet një dialog krejt ndryshi, ndrojnë diçka senet. Shtetet kur nuk donë bëllë me punu, formojnë lloj komisionesh, lloj mendojnë dialogesh, lloj senesh, do shtetet që i këqyrin të ikin përgjithësisë. Unë e kom po raportin, kena pas fatin asistoj, një raport britanisë të madhe, ku i ka edhe vendimet çka duhet bëhet të ardhmen. E kum lypin komisionin qeveritar, a i keni morë bre, a i keni këqyr, unë e kum shënu çdo njeri në atë. A i keni këqyr bili. Nuk dojnë të afrojmë realitetit. Nuk pres shumë si familjarë, që do të bojnë shumë me ndryshimin e dialogjeve. Mirë, por nëse një qendër e tillë, një resurs i tillë ka arritur të bëhet, që të gjithë familjarët me etni të ndryshme dhe religjion ndoshta dhe të ndryshëm të jenë së bashku, nuk e shihni këtë si shtytës që qeveritë të gjejnë mënyrën se si do të përkrahin familjarët e personave të pagjetur? Ne mendojmë se do të shtyjmë terin skajt familjarët, edhe do të shkojmë të gjithë kompetent që janë mrena këtu, po edhe në Serbi. Ne kemi lyp edhe atje të shkojnë në Serbi, unë e Medjunarodnit, bisedojmë edhe me presidentin e Serbisë. Që shkëna bisedu me Hashimin. Do të shkojmë, bisedojmë çdo derë të rikon, po edhe të ambasadat. Por, në qoftë se këta fillojnë, me njëherë qeveria të ndryshon, me njëherë të gjitha institucionet, unë e shoh që ato janë veç fjalë. Neve na kanë thonën se mrena një vit, një muj, ka qenë i dyti, kemi pas takimin e kum pas që ka një farë vullneti fort
Mirë po kërër puna, u boj dyti, s'kem ta kem heq. Edhe dhe tjetëri dytë tash heq, sa di pestja po. Nuk kem ndonjë përgjigje të cilat e premtojnë. Edhe tash për që ato sene të cilat i premtojnë, edhe nuk i realizojnë, ne do të reagojnë. Do t'i morëm premtimet e tyne, do t'i qesëm letër, për me dhe gjithë që ata 400 vetë, nuk është çudi që nuk shkojmë para obeliskit për mbylljen e vitit, thomë, na keni premtu qëton kur gjëhesh, edhe t'i qesëm, na kemi shku, me një grupë kemi qitë lule, kur ka qenë 30 gushti. Por do shkojmë edhe për mbylljen e vitit, që se duhet t'i thrasëm të gjithë qita njerë të cilët janë bashkangjitë dhe i dhamë zemra, por nani të thomë, zotni, po për mbyllet viti, për s'keni bo, qëto, keni premtu. Po premtojnë se ndryshon, po nuk po besojmë sa duhet. Mirë, të pysim zotin Trifunović, sepse e përmendet edhe ju. Gospodine Trifunović, gospodin Čerkini kaže da ste, priča o tome da ste imali sastanak sa predsjednikom Kosova, gospodinom Hašimom Tačijem. I možda da i spreman je da se sretne i sa gospodinom Vučićem. Da li radite na tome i da li je moguć takav jedan sastanak da biste možda malo više kao centar i kao porodice uticali na njih? Pa verujte mi, ja mislim da je gospodin Tači bio iskren kada je rekao da će razgovarati u Briselu na temu rasvetljavanja sudbina kidnapovanih i nestalih. Rekao je da je sa gospodinom Vučićem razgovarao telefonom pola sata o tome, da je i gospodin Vučić pristao da o tome razgovaraju i sad najnovije bilo je ovog prekida, izbori u Srbiji, izbori ovde, mi sve to razumemo. Ali nama ostaje da im verujemo. Međutim, ja bi gospodinu ambasadoru uputio jedan apel, jednu molbu, kako god hoćete. Nama, Balkancima, je potrebno malo da nas neko stisne da bi morali nešto da uradimo. Verujte mi. Da vi svi, i ambasadori iz Prištine, i ambasadori iz Beograda, ne samo vi, nego i ostalih velikih sila, izvrši jedan pritisak i na vladu Srbije, i na vladu Kosova, i na predsjednika i jednog i drugog, da oni konačno stanu jedan ispred drugog, pogledaju se u oči i kažu nama šta sledi dalje. Jer, iako mi pokušavamo da izbegnemo, malo pre sam rekao, politiku, mi, odnosno, sudbina naših najmilijih, rešavanje pitanja sudbina nestalih je upravo u rukama političara. I mi bez njihove podrške, bez njihove pomoći, evo, samo današnje prisustvo njegove ekscelencije ovde, mnogo će značiti nama za dalji rad, daje nam neku snagu, jako smo mi, evo vidite, mi smo stari ljudi, ko zna dokle možemo da guramo, ali gurat ćemo dokle možemo dok imamo ovakvu podršku, dok imamo ovakvu želju. Meni se čini, verujte mi, meni se čini da mnogi sa strane već nam podršku pružaju da dođemo do istine nego vlade i jedni i drugi. Pozvati Čerkini? Ne znam da li si prifati, nuk e di a kuptoj pyetjen, se kërkesën e kemi bon për mes Milorādit, Po, e qartë, e kuptoj dhe... E kena bon për me shku të Vučić. Dhe do të shkoni sigurisht që këtë hall ta çani edhe me te. Nuk e di kjo se... Da, nisam zaboravio, malo sam se... Normalno, mi smo gospodinu Vučiću i sada, pre mjesec dana, ja sam mu lično rekao, u nezvaničnom razgovoru, mi nismo zvanično primljeni gore još i uputili smo zahtev da nas primi i čekamo. On uvek ima neki, šta ja znam, čekate odgovor. Problema, ali još nemamo odgovor kada ćemo biti primljeni. Duket se zoti ambasador don të kyqet në bisedë? I think it's what's, I've always thought, this is an issue of rights. This is an issue of doing what's right. I wouldn't negotiate it in Brussels because this is not about negotiating between two sides. This is not building a road or a trade deal. And frankly, those agreements that have been in Brussels still remain in large part unimplemented. There have been implementation, but I'd hate to see what is a matter of rights for families become something that could be politically exchanged in a negotiation process. I don't think that would help. What I think
will make a difference is at the moment, it's easy for a government to demand from the other side that their own people are returned. But what's really interesting is to think that, how could a Serbian politician turn down demands of Serbian families to find everybody? How could an Albanian politician do the same? And I think that's the fundamental change that the families have brought, is to not make this a competition or something which is antagonistic, where two sides are fighting each other, but to change it into a real issue of human rights. And I think that's something almost new in the Balkans, that people are not talking about victims' rights in the context of nationality or nations, but they're talking about family groups, they're talking about legal rights, they're talking about fairness and reconciliation. This is not something that gets solved easily. But I think even just changing that dynamic, changing the way people look at each other, could have a huge effect. I am an optimist. I hope that more families will find the fate of their loved ones. I have some faith that if perhaps, if we look at some of the DNA samples, that might be possible. If we do the work that we're doing and equip the governments with better structures and more skills, then it might be possible. But at the very least, we have to make sure that families are supported and that their calls are listened to and that the societies are able to move forward beyond some of these wounds. Dëgjuam një lloj mesazhi nga ambasadori për familjet, por edhe për institucionet dhe dy qeverit për këtë çështje, e cila plot 18 vite të plota edhe pak më shumë mbetet breng e çdo qytetari i cili ka familjar të humbur apo të pagjetur. Zoti Çerkeni, cili është mesazhi juaj institucioneve dhe dy vendeve, ndoshta në hapat konkret që ata do të duhej apo pritni t'i bëni dhe si do të arrini këte? Do t'jeni më radikal ndoshta në kërkesat e juaja, nuk mendoj me protesta, por me kërkesat të shkruara, trysni, për të drejtat elementare të ju familjarëve që keni mbet gjallë dhe i kërkoni s'paku eshtrat e atyre që i keni humbur. Familjarët janë në një hal shumë të madh se shumë kohë. Shkojti tuj vetëm kërkesa, tuj lutë, tuj mendu se një ditë do të ftofen kryt dhe do të na tregojnë se ku i kemë më të dashurin tonë. Dhe ajo po i lidh me konventa ndërkombëtare. Dhe këta nuk të shohen në atë problem për mëna neve, zbut zemrat bili-bili, të kanë një plan ose një strategji serioze se teri kur do të shkojnë me gjonat të cilat me të vërtet dihen. Lokacionet në Kosovë dihen me orë, me minuta, me shema, ku janë morë, ku janë ekzekutu edhe ku i kanë gjuhë. Kër janë dalë jashtë Kosovës, kër janë narku me kamiona, edhe ato dihen me datë, me komandant, me njëri, me shofer të i ku i ka qu. Dhe thëtë që tu i kom 50, 400 di ku i kom lonë, ose 300 di ku i kom lonë, për Allah, për thmi. Kretë këto për mi përmbyllë mesazhet tona, jonë, se zduhet mo me lujt me njerëz të cilët jënë lodhë dhe kanë me shku kretë kjo gjenerat pa ditë për më të dashtin e tyne. Me gjithse në Kosovë, në njerëz të pa mbrojtur, dihet dhe janë ende gjallë prind dhe motrat dhe burrat dhe gratë të cilët i kanë morë në sy, ja kanë morë edhe 101.000 i kemë nërë 8 vjetë në pranë që i kanë morë, por e din edhe e prorin kush i ka morë. E din policin, e din emnin në gëzët, dhe nuk do në të shtyjet procesi për para. Mirë, si do të veproni ju tutje me qendrën, sepse tani jeni duket më të bashkuar edhe me familje të tjera. Ne që tash do të qesëm në letër të gjithë kërkesat në emën të bashkisë qendrës borimore.
dhe ne do të shqojmë të gjithë njerët të cilët janë ma eminent. Por do të shkepëm në fund vitit edhe të gjithë ambasadorët të kërkojmë se të na ndihmojnë dhe të na dhonë përgjigje deri kur kështu. Me argumente, jo pa argumente, por me argumente dhe do të shtim të nënshkruaj një numër shumë i madh të cilët dojmë presëm dhom afate kur deri kur, se jo vetëm të shkruajmë dhe të lëmë që atë dhe mo kur kush mos të prek. Po dojmë përgjigje. Gospodine Trifunović, koji je vaš mesaž institucijama obe zemlje i svima koji mogu pomoći u ovom procesu koji čekamo? Pa mi bi bili zahvalni prvo svim ljudima ako znaju nešto, da dođu u naš resursni centar, da nam kažu, da otkriju nešto, neku lokaciju ili nešto. Mi znamo da je zaista teško danas izvršiti obezbeđenje svedoka, zaštitu svedoka. A mi, koji smo izgubili svoje najmilije, mi imamo najmanje pravo da tražimo od nekoga da nam kaže tu istinu, jer ne možemo da ga zaštitimo. Da li imamo mi pravo da tražimo nečiji život za rasvetljavanje sudbine nekoga koga znamo da nema, da je umro, da je ubijen, da je nestao? Tako da mi bi hteli da institucije, sve institucije koje se bave ovim problemom, nađu neki instrument, da dođu do nekog zajedničkog instrumenta kako izvršiti zaštitu svedoka. I plus toga, mnogi su preuzeli obavezu, Međunarodni komitet Crvenog krsta, komisija Beogradska, Prištinska, Međunarodna komisija za nestala lica, da izvrše neke obaveze. Recimo, postoje satelitski snimci, postoje avionski snimci, postoje raznorazni snimci. Vi znate, recimo, kad su u pitanju nestale srpske porodice, masovno su nestajale posle dolaska snaga NATO. Tada su svi vojnici imali fotoaparate ili videokamere uz ono naoružanje. I oni bi mogli da nam pomognu ako imaju neku fotografiju, nešto gde su naišli na neki leš, gde su ga sahranili, gde su ga spustili. Mi koji tražimo svoje nestale, nas prvenstveno interesuje rasvetljavanje sudbine njihove, gde se oni nalaze, da dođemo do njihovih ostataka, da ih sahranimo dostojanstveno po onim našim obredima, po onim našim načinima kako treba i da znamo da im podignemo spomenik, da zapalimo sveću, položimo cveće i sve to, da ih ožalimo. Mi smo ih ožalili, ali, znate, mi ih moramo žaliti dok smo živi. Mr. Ambassador, United Kingdom helped in this issue all these years. Which is your opinion about this, of these families who are still alive and wait to know more about their family? They deserve our respect. They deserve our support and our attention, and they'll have it. And I hope that in time they will learn more, that they will get access to justice. I hope that all the governments do what they can, even though it's difficult, to help. I'm glad to have been part of meetings with the Prime Minister already on this, but it's vital that that commitment is made into concrete action. And I hope that the example, the extraordinary example that they've given, will help heal some of the very deep wounds in societies here. I have extraordinary respect for Mr. Trifunović and Mr. Cecchini for the work that they've done, and I'm sometimes humbled by listening to them speak, and if we can be of any help to them in the future, then it's our honour to do so. Zoti Cecchini, gospodine Trifunović, ambasador O'Kennelly, faleminderit shumë që ndatë këtë kohë të jeni me ne, edhe në këtë ditë ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, ku transmituesi publik është në mbështetje të juaj, të misionit juaj dhe të ndihmës të cilën si media mund të japim në zbardhjen dhe gjetjen e personave të zhdukur dhe të pagjetur. Të nderuar shikues, ne shihemi me tema të tjera në edicionet e radhës. Mirëmbëngjes.